Kinguin dhe faqja më e madhe për shitjen e lojrave të ndryshme për PlayStation, ju e keni mundësin të vini këtu dhe të bleni lojrat të ndryshme të cilat i keni me ofertë shumë të mira dhe që se përdorni kodin GAFIK do të keni zbritja deri në 8%, po ashtu i keni ko edhe 37 orë për cilën është loja shpërblyse për dy lojtë famshme që do dalin tani. Ato janë Assassin's Creed Valhalla dhe Cyberpunk 2077. Për këtë ju që doni me marrë pjesë, veç duani t'i përmbani këtyre rregullave që i kanë këtu. Faleminderit për gjithë ju që suportoni Gafin, linkin e keni në description, duani me kliku për ta ndihmuar Gafin. Përshëndetje gjithë dhe unë jam Gafi, Monday Sucks. Për ju që e dini anglishtën, e honja ta shpiv, dita e hëne, sepse fillojnë shkollat, fillojnë gjithë me punu, e tjerë tjerë, do më thata që janë jashtë Kosovës, janë isin me punu, se Kosovë shtu në dile, do më thonë e marte, premte, krejt, dite javës punohet. E për ata ta nuk punohet. Unë jam Gafi, edhe sot jenë rikëthime një vlog tjetër, jom këtu për momentin në kërë, edhe e keni po titullin e videos, titulli videos është mu ka prish BMW-ja. Është e vërtet që mu ka prish, po edhe nuk është qaq shumë e vërtet, se nuk është ku me ti qëfar prishe e modhe. Keni me po tash në vazhdim, për momentin njëm të shku te Jusufi, edhe me mor Jusufin me veti edhe me vazhdu vlogin, ka me pos shumë surpriza në këtë vlog. Boni një like këtë video edhe na vazhdojmë, dhe më thënë, me vlogin. Edhe njështë e shpia Jusufit me mor Jusufin edhe tash po pres, s'po dija me lonë për pare Jusufin më ullë. Hajt pe lo, edhe pse si ka lo 13 vjet, po i ka 10 vjet, ama do këtë që mi pas 15, se u bëta në i kalli. Me prezi su vin tash dhe i sadel, nusja, henes po merë po lyhët, i lynë bus, se adin duhet me dalë me nëzona e thema tjetër, se fatin dhe mo e kalon, e tash, qështu. Hajde për para! Po do vetë me ju për para? Fort. Fort, a? Din kamerë është. Hello. Hello. Jusuf, jam të bo vlog. Po? Po. A e për anjë. Së po do lishin kamerë? Apo t'je mora? Jo, mora s'pa. Së s'pi përshëndesish? Përshëndetje, përshëndetje. A e konë shkollë sot? Ha? A e konë shkollë sot? Sport, jam rrë. Së? Të nga në shkollë dhe 10 vjet a jo një film këtë. Edhe? Nuk po shkoj më rre. Qëte rypin? Se po të kape pa të gjuj pikerit jashtë. Ja dhe shumë. A duhet të regulli par ku rypish në kërë duhesh mu lidh me ryp të sigurimit. Ja dhe. Qysh jo dhe? A dhe kështë? Qysh? Dhe dhe. Ta shtu kolon pa lidhje. Jusuf, a e undë? Po. Sa e undë? Shumë. Shumë apo? Mhm. Edhe unë jam undë shumë, Jusuf. Ku po shkojna, qka po shkojna me ungur buk? Hamburger. Hamburger? Aha. Ku me shku me ungur hamburger? Kom një dhe diçka, ne. Qa kini? Në kam të regu dhe shok që u ka qenj një restoran shumë i mirë për hamburgera. E ku shë ka qenj atë restoran? Gafi. Djem mas pori, s'po du alam njerë mi u tregu diqka, po kena me shkup me marrë disa sene për BMW. Tash, kur shkojnë aty mi marrë qëto produkte, ko mi u tregu edhe pse i ku marrë edhe kush mi ka dërgu ato produkte për BMW, po Jusuf. A ti isholla, na e sen të furt. Shumë sen i furt është ajo, që një muj Gafi pe lup qëto sene. Pe di! Shka? Drita. Po drita dhe kjerit. Po ajo drita leda? Jo, më e va leda. A, të me një leda. Nese djena përshkëm aty edhe të minjër tashtë, të minjër qëtu minjër talim. 1, 2, 3, nisë e zemër këse, 4, 5, 6, muki me mdasht, 7, 8, 9, Lokacioni por ku patën me shku për do drita të kjerit, dvem vez dhe më thonë dështoj, ta që nga të shku direkt për me ongër buk me Jusufin bashk, të restoranti Gafit, po... Ja, po... Po, bashk i Gafit nuk është, është i babës Gafit, e për normal edhe une ku me marrë pjesë aty, ku me ndimu edhe Jusufi edhe qështu, dhe me thënë, tash ku mi ju prezentu lokalin ku Gafi. Në këtë lokal ku kena me shku tash me Jusufin, jena të menu për momentin, dhe me thënë me bo një mbledhja aty,
mi umbledh krejt gjithë dhe juve që jeni të prezent, po edhe të afërsit prezent që jeni, me ardhë në lokale dhe me në taku Gafin, Juskin, që është i lirë, që është i lirë metë, si do me thënë, mundët më ardhë, Ndriti, Shuki, edhe do me thënë, youtubera tjerë, për krejtë ata që kanë qefë. Po nuk i dihet se për momentin është koronavirusi dhe policia s'po lejon me bëm bledhje të mëdha. Edhe që shtu na pasin atu. Si anë me gafë të Jusufit për policën. A ty stanin ty se ti je kastravec. Vetëm si ka që. Se çka mu ka prish BMW-ja, tash muni me po, shpeshini. Do me thonë, vesh një dritë është tu i punu. Drita tjetër s'pi punon. E për këtë arsye, do më thonë, folja pak diçka për drita aty, po hala nuk na kanë ardhë dritat e BMW-s që i kom porosit prej Zvicrës, në fakt mi ka porosit një shok, tani u kallëzoj edhe për atë shokin se kush është ai. Për momentin jom këtu, erdha te lokali, po lokalin se kom këtu e kom pak makni. Jusuf, ku jena këtu? Lokacion në kapet. Ku jena? Restoran. Po ku o lokacioni? E ke maskën se une se kom virusin. Nërdakoll? Po. Ku bash? Te Obi. Te Obi Center, a? Po. Cilo o lokal janë hadhe esur para? Ka dole, nësë për nga shkel në e kërë. Po. Si suf? Ku o lokal janë? Po. Shkel për para që po e ca? Hadhe Jusuf? Vendose moskën, Jusuf. Ju lutëm boni moskën. Arrove. Arrove? Mirë se ki ardhë. Ku po ki qef mu, Jusuf? Qërë ai për bol atje, kush është ai? Jo, në i të kuzhinjere. Ajo është blend kuzhinjeri, a? Këtë dendin e kena ma të forëdin. Blend, ku o kamarjeri? Kamarjeri, o, flu, fat, nuk vjen. Savona, të vjen. Sieni, ajni mirë. Blend, këtu s'ka marë. Ku po ikaj? Ku jo bo vjen, Jusuf, që e ki ato? Gjysh, a? Dede. Që këtu ma në fund erdhe me ongër hamburgera me Jusufin, këtu e kena marrë në një lokal në Ortakoll, do me thënë. Në fakt, Bobi e me ka marrë, unë e këtu ku mu kanë si ndimë si Bobit, edhe këtu e kena një avkarium me peshqi, edhe që kjo është, do me thënë, hapsira këtu. Jusuf, a je unë t'apo? Qa po ki qef me ongër, kam e nga bo blend kuzhinjeri? Hamburgel. Hamburgel. Blend, a ko hamburgera këtu? Pa tjetër, pa tjetër. Qfar hamburgera ko? Chicken burger. Chicken burger, ha? Extra për juve. Ani, Jusuf, ato chicken burgeri? A prishtim që e ku marrë kapuqin Jusufi? Ja. Që për ndryshë e kjo pa kapuqin që e ka marrë Jusufi, t'ja ka huazu. Shkoj me hamburgera. Shkoj me hamburgera, t'na po presim këtu Jusuf, hajde na të zjedhëm një vend qëto ku mujna më ullë. A me di shka në nuba? Po që se di? Më s'ka dhe Jusufi me në nuba. A Jusuf, qëllë hamburgerin do shumë se që ka bo, që nga ka bo blendi. Që ka qitë aty? Pat li gjan. A Jusuf, mene provoje? Ta këshyrim nga përna pëlqen. Një sekund, a ki qërë keqap me në? Keqap? Hajtë provoje, Jusuf. E ke maskën! E ke se veç na jena. Oh my god. Haje njerë, provoje ta një thuj. Haje edhe pak. Te për të mirë atë jam që kjo hamburgeri që ma ka pa mu. A kjo ngërë e hamburger ma të mirë. Edhe në King Burger që e nga konë që dhe hamburgeri s'ke nga ngërë. Nëse King Burger kena paku 10 euro dhe si në ngi. A këtu me 2 euro valoj qo është të ongën. Hajtë provo dhe një. S'pë dish me ongër, Jusuf. S'pë dish. Qo e une që shka? Qa vojmë hapje në hamburgerit Gaf Nubit. Ta provojmë një hamburgeri në Gaf Nubit qëtu. Une normal e dini që kom qef me qyre ka shkavalli, këtyre. Qesi edhe pak sos që tu. Qyre Jusuf, që shtu hatë hamburgeri. Jo si ti ashtu një orë një hamburger. Qyre nash. Kure kom një hamburgerin që shtu, veq e paloni pak mirë. Oh my god, farfie. Ti e përne mirë. Shumë e mirë, valla.
Ku blendi? Lumshin dur të blendi. Shumë e mirë koka, valla. Qysh jam djetë që një avë, s'kum hongër atë hamburgera s'kur gjo. Ta shë prishë ti. E kësëm, sot e prishë asë puna videos, shumë shumë e bo. Po do të me hongër që shtu. Djemë që shpeshini këtë hamburger me kashkavalle dhe me chicken burger dhe me patligjon, me kathas, me marull, me sos. Chicken burger shka? Kushton vesh 1 euro. Për këtë ju që ju thash, do me thonë, jeni në për shkolla këtu në Abdulfrosher ose e keni banesën ose shpijën këtu offer në Orta Kol, offer Abit Centerit që e dini kuo, mundën i marrë dhe me provu hamburgerin për 1 euro. Momentin që e bleni një hamburger 1 euro, ju vjen folas edhe një ajran prej shpijës, do me thonë pik gafit. Qmimi nuk oj shtrajt, qije ka te për të mirë, edhe na vazhdoj me hojmë halë hamburgerin. Që Jusufi, që. Kam e shpi hamburgerin. Të s'pjash pati gjonat? Kam, që jam të pati gjonat. Jusuf pati gjonin. Jusuf pati gjonin, pati gjon. Jusuf i vet pati gjonat. Qështu djem t'i krymë hamburgerat edhe vazhdojmë me apet. E Jusuf be, tere hamburgerin, ha? Atë ka përqy drejt kalzo. Pasha zote, mama. Porajsh, na mongas. Që së janë burgeri, vala kush të mongër njëtën të me. Shumë e mira, po. A i kisha mongër edhe një. Edhe një edhe dhejt. Edhe 100, sa të dhejt. Edhe 100, smush mi mongër. 3 copa mas shumë ti, smush ma shumë. A e bojmë një challenge me kush pohan hamburgera ma shumë. Po. Ama kur ta kryt dietën. Aaa, asë. Jusufi, për me ongëra i por jo. Nese, jo veç Jusufi, po edhe une e kum tërë. Jusufi, kanë gjo mu se edhe une kërë im konë i vogël, hisë se kum ongëra patligjonin. Patligjonat i kum pas, hisë si kum pas, do më thënë të mira. Gjithë mund të këqia mu kanë dojnë, edhe Jusufi tash s'pihan. Ama tash ma si i kum bot disa vjetë, mo edhe une piha. Lëna, si hoq. Lëna, si hoq, i hoq, gjithë i hoq. Veç tash që e kum lënë pak. Jusuf, po shkojnë në shpia? Po. Qa ki marrë me veti? Ki marrë risotto, a? Kujna pia qojsh? Në shpia? Ani, ani, Jusuf. Si dulli Jusufit një hamburger, tash e risotto po merë. Për mas ullu. Bol, bol, ja ullë për para. Për mas, se nata u bo. Hes mropa. Hes mropa, tash e që shpo ullesh. Ullu mropa. Opa! Që e gafi me një dritë. Tu... që ku mu ka dhejtë... s'pas na edhe benzin, Jusuf. A shkojna me mush? Ale. Sa porë me mush? 10 euro. 10 euro? Hajt, 10 euro ku me mush, vesh për Jusufin me po... Jo, 10. Ja, 10 euro, tha me po sa po mushët me 10 euro prej që ti momenti. Jusuf? Që Jusuf i për mas? Usë unë për para. Ska mullë për para ti, alo i vogël je. Zakonisht kur vi me mush, këtu e mushi Diesel Plus. Edhe gjithmon e mushi ka 20 euro. Do me thënë Diesel Plus i është disa cent ma i shtrajt, një adhe cent do këtë ma i shtrajt. Edhe gjithmon e mushi 20 euro e për mi. Po tash kena me mush 10 euro dhe kena me po, do me thënë prej që saj vi jesë në cilën vi ka me shku. Jusuf, ku po venet, në cilën vi ka me shku me 10 euro? Unë po menoj që ka me shku vijën e parë ka me kalu. Do më dhëmë pak për mi vitë parë ka me hypë. Qa që të dore? Qa që të dore, Sofi? Ajde pe këshyrim tash. Nimët litra. Nimët litra me 10 euro. Nimët litra e nimët. Pajmë derit shumë. Ta këshyra mi ka këthy paret. Po, mi pas ka këthy. Hadi Jusuf, pe provojmë. A thash Jusuf? Pa edhe thash. A thash, qërë të vija por pak për mi pas ka jup. A thash edhe në? E ditëm, a përshë Jusuf, a me 20 euro kësh jup do me thonë në mes? Po, një atë. Gjus rezervori naft. Na shkojmë të shpija tash. Që djemë ku jena këtu bashkë me Belusën. Jo, Belusja. Beluse. Që kjo qeni gafit, qenushja gafit. Edhe sot ku mi u mësu, mi u tregu se qysh duhet me ushtru pak qenin. Përshon, ku ti thush ullu mu ullë, kur i thush për shemull amadorën me të adhon dorën,
këtë kjo shkon proces të ushqimit. Momentin që ushqeni, do më thonë, duhet me pas që si fa kokra, ose pa marë parasysh që ka i jep një uqenit, veç më konë loj ushqimi qenit. Unë këtu ja kom qitë disa kësi. Si kokra, si shka janë këto, që apëshe shull qeni, që është shull? Po pret mi dhonë me hongër. Ta shërë të po mjek qeni se pe din që ku mi dhonë. Hajde këtu Bella. Ullu. Ullu. Ullu Bella, që ullu. Ta shdo të mi adhonë. Momentin që i thush ullu edhe ullët, do shë mi adhonë ushqimin. Dill pak së këne, doj. Ha? Dill pak së këne. Jo. Hajde këtu, hajde këtu, hajde, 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 hajde. Ullu, ullu. Bravo, bravo, që do të mi adhonë. Që doni, duni, muni ka dy copa mi adhon, edhe me limu ka pak qështu, momentin që ju ngon, do me thënë. Hajde makneu, Jusuf. Hajde, hajde Bella, hajde këtu, hajde, hajde, hajde. Ullu, ullu Bella. Bravo. Na dhe një. Na merë dhe një. Bravo. Na dhe një. Po ti... Po t'jobi i dhurata. Po doj, ti së mu ullu në shunda. Ama dorën, Bella. Bella, ama dorën. Bravo. Edhe më pullet ma jo për durën shë. Po normal, na edhe një. Bravo. Ullu. Qashtu. Na edhe një, qashtu qika jenë, qashtu. Qika jo të. Se bellu, se bellu. Kura vune. Mos ma gjithë dorën, mo. Mos ma gjithë dorën. Ullu. Qashtu, na edhe një. Momentin që doni me firë qenin. Momentin që e firë një qenin edhe i thuni do më hajde këtu edhe si unë gonë. Ju duoni për shembull prapë me pasi si kokra dhe në moment që i thuaj hajde këtu, ky nuk vjen. Edhe duash pak më dhon energji pozitive. Hajde këtu, hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde. Ullu. Ullu Bella. Bella, ullu. Bravo. Hajde të mu ullu. Që shtu shkon procesi kur e mësonin një qenë klysh kuro. Momenti i dur është që ose o klysh qeni, që se kur rritët, kur di bon 6-7 mujnë një vjetë, është pak probleme mësu. E kjo i ka vesh 4-5 mujnë zdi. 5 mujnë e ka vesh tash. Bravo. Bravo. Ama dorën. Qashtu, na. Na. Bravo, qika. Bravo. Kur e bune qikën do. Qika jam, kjo, qika jam. Une këto e du shumë. Shumë e du. Mua. Edhe e puthi. Kukut. Adi. Me bu me qku kimi angur, adi qka ndodhë. Qka ndodhë, e lepi. Hajde Bella këtu, hajde, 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 hajde këtu, hajde këtu. Ullu, ullu, ullu. Ullu Bella, ja. Ullu njerë, qashtu. Qashtu shkon procesin në mësu. Qashtu janë ushqimet e qenit preferume. Vitamina janë e krejtjen. Hajde ashtak shumë mësu, ja kam e dit me mësu. Në trajnu një qenë. Bella, hajde. Ullu, ullu. Ja, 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 ullu para se mi thonë ti. Hajde këtu tuj. Bravo, jepja, limoj e, që ashtu. Hajtë tuj Amadorën. Ullë, Amadorën. Bravo, bravo, limoj e mëre, tuj bravo, bravo. Amadorën. Na. Momentin e dhe ju thash që se doni, momentin që doni mi ungu me thonë hajtë këtu Bella, edhe që s'po vje. Qërë tash, qërë, hajtë këtu, hajtë. Në moment që e boni kështu dhe më thonë, jep një energji pozitive, qenit edhe kjo ju ngonë. Edhe imësot dhe më thonë fjalla në kryse që api thushti. Qëko që ke? Qeni o shumë i menqur. Ama kom nevoj hala mu ushtru une, se këto krejt ushtrime që i kumë bëj, i kumë këshur në internet, se si kumë dit as une. Hiqë si kumë dit. Më kanë mungu, tash dhe më thonë i di disa prej këty në mi thonë. Doj, boni ato me të këshur në syç, po, mirë, ma kujtovi Jusuf, edhe momentin që doni, me pas drejtimin të e kur e thini në mërë, duhet që shtu për shemëll. A përshë e ka ushqimi këtu, tash kjo është e koncentru me në ushqim. Ullu Bella, Bella, ullu, ullu, bravo, na, tje jopi. Moment që doni mi me më koncentru dhe mi thonë këshyru më sy, këshyru më sy, Bella, që ashtu. Moment që ju këshyru më sy, e drejtoni, këshyru më sy, bravo, na, këshyru më sy, bravo, bravo, belluse, bravo. Qike mirje, këqyru mësu, ullu, qashtu. Ase ullu dhe Amadorën. Ullu, Amadorën, qashtu, na. Bravo, qika, bravo, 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 bravo. Qashtu pra, trajnohet një qeni vogel. Unë jam një qeni vogel, qeni vogel, qeni vogel. Na.
Ullu njerë. Bravo. Easy. Do të thonë tash qeni është i trajnum. Hajtë tash a mërë. Bila, hajtë. Ullu. Bravo. Hajtë. Hajtë. Ullu. Qyre mësë? Bila. Qa hajtë? E thuj Amadorën. Amadorën? Hajtë, hajtë. Thuj më Amadorën? Pit njërë, e thuj më Amadorën. Hajtë. Ullu. Amadorën? Bravo. Bravo. Jepja më ngre, jepja. Jema prak për sot çka çka video, ja. Qose keni qef hala që si video me vloga, me vazhdojri që keni qef shumë, që qeni alo pëllup. Na. Ullu. Ja. Ullu. Bravo. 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 Na dhe një. Amadorën. Amadorën. Qaft. Eh? Qose keni qef hala që si video me qenë, me bu mu më sholam që shme trajnu, komentoni thuj Gafi hala që si trajnime për qenë, që se keni edhe ju në e qenë, ju lutë në tërgoma një Instagram që fa qeni keni me foto Instagramin me post fitbull Instagramin e kom qëtu onë në majtë edhe mundu e në gjatë dojqitme jo i suvit mos ja qitni po edhe qa shke videoja, fajmë dire shumë, shemi në video të radhës, ju dua shumë peace out